Jak ndoja, është bletëri si MNZ që ka rajoni i Lezhës. Kam mbi 50 vite që merret me bletari. Ai aktualisht zotron 4 parë që bletësh me 300 koshere. Në këto ditë të nxehtë agushti, Jakun me të birin Duen i gjen bashkë në parë që të bletëve të kontrollojnë kosheret e punojnë për vjeljen e prodhimin e mjaltit. Si shikohet, kornizat janë bushur plot dhe prodhimi duket i mbarë. Jaku, ja ka parë levërdin këti sektori pasi mjalti bio që ja i mërë nga bleta, është një cilësie të lartë i pa kontestuar dhe mjafti preferuar si nga konsumatori vendas dhe ai i huaj. Bleta, shpreta ai, ka shumë punë mund, por është fitim prurse. Ka 1050 vjetë që punim me bletën. Edhe këto bletet i kina trajtuar mënirë shkencore. Kemi studiuar edhe kemi punu me bletën në të cilën ja kemi po levërdin mi fjalë. Ashtë fitim prunse. Ka shumë punë, por ashtë fitim prunse. Ne me mjaltin kemi gjetë treg. Edhe mrena venit edhe jashtë venit. Kina 4 parqe, jenë rrëth 300 koshere që i trajtojmë ne. Edhe falë zotit e punës që kemi bo, na kanë hecë jashtë zakonisht mirë. Thuaj se gjithjetën Jaku ja ka përkushtuar zanatit të bletëricit dhe suksesin e ti e matë me standartet bashkohore të një shërbimi cilësor me kulosat e zgjedhura dhe ndërshmërin në tregtimin e prodhimin e mjaltit pasi, si pas ti, mbarështimi i bletës nuk pranon të bësh hile. Puna në këto parë që bazohet në standartet shkencore të trajtimit të bletarisë. Të gjitha kusheret janë të matrikuluara dhe tek çdo njëra Jaku punon me ditar, ku shënon problemet dhe shërbimet që kryhen. Bleta don që ta trajtojsh e të njëk shkullotat. Po së njëk e kullotat, me bletën nuk mund punesh. Don ushqim, don të haja ajo, aja ka shpirt si njeriu. Ne kemi punu vazhdimisht me ditar, me shënime. Të gjitha kosheret kanë numrin matrikulor. Tashti shteti na ka dhënë numrat e certifikuame. Këto bletë tashti janë me kod, me këtë numrin e ri. Është kodi i fermerit. Jaku po i afrohet 80 viteve jetë dhe përvojën e tij gjatë prej vitesh po e ndan me djalin e madh Nduen dhe dy nipat e tij të cilët kanë përvetësuar mjeshtrisht zanatin e bletëricit. Tashti don puna ime është të trashëgoj këtë zanat. Djalin e kam marr 14 vjeç mas vedit të kosheret të bletet. Jemi tre breza, unë, Nuja dhe ditë jem të këti, që punojmë me bletën. Ky ka qenë profesori im dherin këtë ditë që punojmë sot me te. Unë kam 20 vjetë që punojmë me babin me bletë. Nga ajo ditë, e në sot, unë kam marrë dhe djalin me veti, për t'ja trashëgu djalit tim, që me kalimin e kohës të lem një trashëgimtar mrapa që të merret me bletën. Mas ta humin kultivimin e bletës. Pas një punë të lodhshme, në të nxehtin përvluës së gushtit, Jaku me të birin Duen, nga parqet e bletëve marrin kornizat e mbushura me mjalt dhe i dërgojnë tek makineria centrifugale për të bërë shkarkimin dhe depozitimin e prodhimit. Pas i heqin si përfaqin e dyllosur të kornizës, 3 nga 3 i fusin në centrifug. Ky proces vion deri në shkarkimin e gjithë kornizave. Jaku është i kënaqur me prodhimin e mjaltit dhe një herësh argumenton faktorët e suksesit në bletari. Mjalti është cilësor për arsye se është mjalt bishket, ne njekim kullotat. Njekim kullotat nga një zonë tjetrën. Tashti na tu përgatit, bëjmë këtë vjelën tashti do hiqim troms, do hiqim puk. Sa hinë shtatori. Funi i këtij muaji ka data 25 gusht na hiqim troms. Për kullotën e vjeshtës. Mjalti është jashtëzakonisht cilësor, shumë i mirë. Në të gjitha panajiret lokale, kombëtare, Jak Ndoja dominon me prodhimet e tij cilësore të bletarisë, të certifikuara si të tilla nga ekspertiza e këtij sektori, ku mjalti mbetet preferenca kryesore e konsumatorëve vendas e të huaj.